Duka përshëndetje. Përshëndetje zotni Gjergj. Pak ditë më parë u zgjodh talenti i vitit 2024 nga gazeta Shkodra Sport. Patët emocione? Atëherë, emocionet për mua ishin shumë të mëdha, sepse nuk është një gjë e vogël të zgjidhësh sportisti i vitit për atletikën. Se priti familja. Familja e priti shumë mirë, jashtë moset u gëzuan, sepse është një kënaqëri për to ta kenë djalin sportist. Por cila është arsyeja që erdhi Duka është marrë me atletik? Arsyeja që e marr me atletik është sepse atletika është mrekullia e sporteve dhe ndihmon të gjithë sportistët që merren me futboll, basketboll e tjerë të jenë në formën e tyre më të mirë. Ndërkohë një pjesëtar i familjes tuaj, babai, ka qenë futbollist me vllaznin. Po, Pse u bët atlet dhe jo futbollist? Babai atëherë është marrë me futbollin, ka luajtur për 2-3 vite me vllazninë e madhe, mbrojt që i majt, por zgjedhja ime ishte kjo të merrem me atletik, ta ndryshoj fije e çorinë e babait. Sa vite keni që merrem me atletik? Unë me atletik merrem aktualisht 5 vite. Pas 5 vitesh jeni penduar që jeni bërë atlet apo jeni i kënaqur me zgjedhjen që keni bërë? Jo, kjo është domethënë një zgjedhje shumë e bukur, është një zgjedhje e veçantë dhe inshallah e çoria e sa më marr. Cili ka qenë momenti më i lumtur i deri tanishëm për erdhi Dukën? Momenti më i lumtur është domethënë kur dalim sa herë kampionë, domethënë kur dal sa herë kampion. Atëherë ato janë momentet më të lumtura të mia. Cila është gara juaj e preferuar? Gara ime e preferuar është kërcim zratit. Një punë disa vjeçare me trajnerin. Sa merita ka trajneri në përgatitjen tuaj? Atëherë trajneri zoti Dorian Tafa dhe puna e tij është shumë e mirë, shumë profesionale dhe inshallah shpresojmë që të kapim suksese të tjera. Cilat janë synimet për të ardhmen për erdhi Dukën? Synimet janë që suksesi të jetë sa më i madh se është tani. Shkodra, vllaznia ka pas shumë kampion dhe rekordzmen të mëdhenj në garat e kërcimeve. Ka ndonjëri që kërkon të ngjasoj erdhi Duka? Atëherë, vllaznia ka pasur kërcyesa shumë të mirë si Izmir Smajlej që mban titullin, ka pasur Admir Bergun dhe ndoshta nuk i dihet, ndoshta jam dhënë një ndër to. Cilat janë synimet për të ardhmen? Synimet për të ardhmen janë që të kapim suksese sa më të mëdha. Me punë normal. Do të vazhdoni gjatë në sportin e atletikës? Atëherë nuk mund të them gjatë sepse jetës nuk i dihet kur, por kush është personi që gëzohet më shumë në familjen tuaj kur keni një sukses? Personi që gëzohet më shumë normal është mama dhe baba, kërkush tjetër. Keni ndonjë dedikim për çfarë keni arritur deri sot? Një dedikim këtë që kam arritur deri sot, domethënë ja dedikoj vetëm familjes, edhe të mallit gjatë kërkuj tjetër.